Që nga 6 gushti kanë vazhduar pothuajse pa ndërprerje kërkimet e familjarëve, ushtrisë dhe banorëve të shumë për Eli Fejzullahun. Poshtjes së 16 muajsh e cila u zhduk në përmbytje tragjike rreth një muaj më parë. Ndërsa familjarët nuk kanë humbur shpresat për gjetjen e voglushës, babai së cilës gjithashtu ishte viktimë përmbytjeve. Ministri i Brendshëm Mitko Çafkov ka thënë se gjasat për gjetjen e trupit të saj janë shumë të vogla. Në kërkim të Elifit ishin organizuar institucionet bashkë me banorët, ndërsa familjarët disa herë kishin apeluar për më shumë ndihmë. Po kërkohet ende, por duhet të themi se kërkimet bëhen rrethana të vështira, nga që e dini se si ishin rrethana që nga fillimi. Nuk heqim dorë nga kërkimi, mirë po sa më shumë po kalon koha që më tepër po zvoglohen shanset për gjetjen e foshnjës, deklaroi Mitko Çafkov, ministri i Brendshëm. Në ndërkohë fati përfundimtar për paraqitje të dëmeve nga përmbytje të cilët të ndodhen më 6 gusht të këtij viti në rajonin e Shkupit, është e premte 2 shtator i vitit 2016, informojnë nga Qeveria e Republikës së Maqedonisë. Të gjithë personat të cilët deri tani nuk i kanë paraqitur dëmet nga përmbytje të cilët të ndodhen më 6 gusht të vitit 2016, atë mund ta bëjnë në komunat Gazibab, Haraçin, Ilinden, Zhutori Zare dhe Tetov, ose megjithatë në një si trajonale të Ministrisë së Bujqësisë, Pylltarisë dhe Ekonomisë së Ujrave në Gazibab dhe Tetov, deri në orën 16:30 e premte 2 shtator e vitit 2016.